fshatin Këqeq. Ky është njëri prej fshatrave më të mëdhenj në komunën e Mitrovicës. Ndryshe, Këqiqi është ndarë në dy pjesë, në Këqiqin e vogël dhe atë të madh. Përveç që njihet për blegtori dhe bujqësi, i ka mbetur edhe një shprehje të cilën e përdorin shumë në këtë pjesë, më mirë heq se Këqeq. Sësi i ka mbetur kjo e kuptojmë tani. Qiqi shtrihet për gjatë magistrales Prishtinë-Mitrovicë. Me rreth 3.000 shtëpi dhe mbi 11.000 banor, ky fshat e ka shumë të zhvilluar ekonominë familjare, ndërsa banorët e ti njën si shumë mikpritës. Unë për veten time, në këtë moshë, krenohem se jam i Këqiqit për shumë gjëra. Dhe për ata karakterizohet, duke menduar se është një fshat më të vërtet i mirë, me njerës të mirë, nuk ka pas probleme kurë, me zvete si domas, jenë shumë sjelëshëm, ndërshëm, nuk ka pos nga të resën si kullë disa fshatra tjerë. Aja këtë e karakterizëm për fshatrave tjerë, kisha me që ujtë shtu. Karakteristik e këti fshati është edhe vetë emri i ti Këqeq. Momir Hirsi Këqeq është një prej shprejeve që në rajonet të caktuara e përdorin shpesh. Kja është loj e thmive, shambull Këqiqia dhe Smërgonica kemi zhjenë në një shkollë. E ta shmija kërën nga trunë me zvete, shambull, kam thonë, ma mirë heqë se Këqeq, veshë pse ka pëlqy fjalla me emrin Këqeq. Asë një do me thonë tjetër nuk e ko. Ne Smërgonica i thonim, Smërgonica rejen me sakica, e qa vëdio në fjallë ndryshme. Nga më mirë heqë se në Këqiq kanë dalë edhe të tjera shpreje, e po ashtu edhe shako, si që është edhe ajo që më mirë heqë se mu martu në Këqiq. Po këta tritë në për shkolla në për gjimnazë, adhe në që shbojnë fore me njënë tjetërin, po gjithë më nga javë këna këthyë, se unë jemi Këqiqit, javë këna këthyë më mirë Këqiq se heqë. Se nëse zvjen Këqiq, atër jetë heqë. A dhe atër kërim kohë në dhe në shkollë të mesme, dhe me thonë, ka ndodhë kjo, po kri ka ndodhë dhe që për shako, se jo, nuk ka rast që ka ndodhë, një femër në zmarë që që apet ma mirë këshet se heqë. Por, ato që janë të martuara në këtë fshat, nuk i ka në ra pishman. Nuk e kum një atë shprehje kur, po une se di, ma mirë se këtu asë një katën sështë. E martu me jënë Këqeq, veç ma mirë kërkon s'ko. Kështu, banorët e këti fshati përfundojnë rëfimet për emisionin tonë duke thënë, më mirë në Këqeq se heqë.